Experienca ka treguar që netët e fundit përpara ditës zgjedhore janë netët ku mësyn ata që i trokasin derës natën apo që bëjnë ato tenderin e votës minutin e fundit. Kush për shembull, kush janë ata? Sigurisht. Kujt i përkasin? Gjëja më e ditur është, sidomos në periferi, që janë elementët e të fortëve, të cilët kanë një mekanizëm të vetin, që po i ran derës në një fshat të caktuar, një bande vogël apo e madhe, apo përfaqësuesit e një bande, nuk imagjinohet që s'do t'ja hapi njëri derën, sa ato do jetojnë aty prapë. Pra kjo ka qenë teknika deri sot. Mm-hmm. Një nga gjërat që ka ndodhur, dhe ne dim shumë mirë që kjo gjë, u bën 8 vite tashmë që e dim, që kjo gjë ndodh ditët e fundit, netët e fundit. Ditën nuk është kollaj ta bësh këtë. Natën, trokitja në derë ka shumë impresionon, është kërcënuese, është presion psikologjik, dhe sidomos kur vjen nga njerëz të cilët janë të lidhur me botën e krimit. Qofshin për krimet vogla, apo qofshin këto njerëz të lidhur me ata që mund të jenë në dosje të rënda dhe të këqija kriminale. Në një rast të tillë, çfarë do të bëjë Partia Demokratike? Partia Demokratike ka nisur që tani patrullimin dhe natën. Neve jemi drejtuar policisë shtetit dhe i lajmërojnë kush janë njerëzit të cilët, pa diskutim, kanë lejen e tyre që të mund të lëvizin me makina edhe gjatë natës, po ju them vetëm një element vogël, për të mos qenë thjeshtisht metaforik, do me thënë. Pra, patrullimi natën do të ndodhë dhe nga Partia Demokratike me të gjithë elementët e vetë që janë që nga policë dhe ish punonjës policie të dalë të liruar nga puna nga rilindja, dhe njerëz të cilët e njohin zonën dhe njerëz të cilët kanë kredibilitet në zonë dhe dinë se kush janë familjet më në nevojë, më të diskriminuara dhe më të prekshme nga kërcënimi.